Mas pari përshëndetje të gjithë shqyqyesve të mediumit tuaj. Ishte një prezentim i shkëllqyeshëm vizavi reformave që Kosova i bënë në rafshin e tërheqës investimeve tuaja në rafë par investimeve nga diaspora, gjithashtu duke përfshire dhe reformat në përgjithsi ekonomike dhe financiare. Dhe u dha një mundësi e mirë, një prezentimi mirë për mundësit të cilët i kanë përfaqësuesit e bizniseve nga diaspora, por dhe gjithë përfaqësuesit tjerë shqiptarë në diaspor, që të mund të kursimet e tyre dhe bizniset e tyre të zgjerojnë edhe në Kosovë, në Shqipëri, po edhe në Macedoni dhe Magjer në rajon, për shkak se, si shdihet, rajoni ka nevoj për tërheqin e investimeve nga diaspora, edhe interesin besoj se dhe diaspora me kushtet që ofrohen në Kosovë, Shqipëri, po edhe në Macedoni, kushte mjaft mira për investime, për biznis, besoj se do të gjej interesin e vetë edhe do të investoj si pas mundësive edhe në Kosovë, duke par parasysh se dhe ta do të kemë për posë anës që është ana e patriotizmit apo dëshirës për të kthyer në atë vend, do të kenë edhe interesin ekonomik. Besoj se interesi është reciprok, do me thanë interesin në rrath barë është i qeverisë Kosovës, i Kosovës dhe më gjëri rajoni Shqipërisë, Macedonisë për të investuar diaspora, por gjithashtu është edhe interesi diasporës, edhe për të kthyer një ditë në atë dhe për të investuar, por edhe për të ndihmuar atë dhe unë që të raket një zhvillim më të madh ekonomik edhe të jetë më konkurent në tregun evropian edhe në suaza botërore. Faleminderit edhe juve dhe shumë sukses.